Këtu ndodhemi tek varrezat e Paskuqani, të cilat janë vetëm pak kilometra nga qendra e Tiranës, por këto varreza janë edhe për bri shkollës Tahir Sinani. Kjo është një shkollë nëntëvjeçare e cila ka 740 nxënës. Nuk mund t'i shmangin këto pamje. Tashmë ato janë bërë pjesë e orëve të mësimit. Edhe pse të mitur, ata ndryshe nga moshatarët e tyre, kanë parë shpesh herë se si zhvillohet një ceremoni mortore. Drejtori i kësaj shkolle tha se kjo gjendje është e rëndë jo vetëm për fëmijët, por edhe për stafin pedagogjik. Problem shqetësues dhe shumë shqetësues për brezat që vinë është që këto shkolla ndodhet shumë afër varrezave. Ju e shikoni dhe vetë, është ngjitur me avullin varrezat. Edhe ajo që mbetë shqetësim për ne është organizimi këtyre ceremonive mortore. Është një lloj kuje që e bën kjo pjesa katolike. Kjo shkollë me dy turne është e pamundshme. Duke qenë se drejtori nuk beson se mund të spostohet shkolla dhe aq më pak varrezat, ai ka një zgjidhje shumë praktike. Do duhet një turn dhe në qovë se ju në përmjet televizionit tue do të sensibilizoni një gjatë tilë, do të ishe mirë që pushteti vendor edhe pushteti qëndror është që ceremonit mërëtore këtu të zhvilloshin pas orës, dhe në qovë se të zhvilloj shkolla me një turn.